Bulevardi Vlorëskeli është nështruar 4 herë i konstruksionit në arkun kohor të 8 viteve të fundit. Thonë dryshe, në 8 vite në këtë bulevard, janë hedhur miliarda lek në investime që nuk kanë rezistuar as 2 vjetë, pasi janë prishur dhe zëvëndsuar me investime të tjera. Saga e këtyre investimeve ka nisur që në vitin 2011, me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, për të vijuar më pas me investime të tjera deri tek projekti më i fundit i rilindjes, që nuk kanë bërë gjë tjetër, vetëm sa kanë rënduar në xhepat e taksapaguesve vlonjat. Dhe sot qytetarët vlonjat vazhdojnë të paguajnë ende kredin prej 430 milion lekësh, të marrë për rikonstruksionin që u krye në vitin 2011. Këtë fakt e pranon dhe kryetari i dhomës së tregtisë së Vlorës, sipas të cilit kjo është pasojë e investimeve të pamenduara mirë dhe afat shkurtra. Kjo që thonë ju është e vërtet, që në harkun kohor të paktën të 7-8 vjetëve të fundit, disa investime janë dhe ribërë. Kjo ka të bëjë me atë që investimet sot duhet të bëjnë investimet të qëndrushme. Dhe kjo është ajo më e rëndësishmja që të paktën minimumi të keni afat kohor prej 20 vjetësh. Se në fund të fundit e paguan taksa pagusi, e paguan biznesi dhe shpesherë kjo ka qenë dhe problemi kryesor që ne dëshirojmë që çdo lloj takse që paguajmë duhet ta dim se ku vete dhe transparenca nuk ka qenë në masën 100%. Nisur nga kjo eksperiencë abuzive me taksat e qytetarve, kryetari i dhomës së tregtisë apelon që përpara zbatimit të projekteve dhe prishjes së objekteve, qytetarët dhe biznesi duhet të njihen me projektin. Është shumë e rëndësishme që qytetari, biznesi të njihet paraprakisht me projektin, sepse unë po shikoj që dhe presioni e organizatave ndërkombëtare është e transparenca, sepse ka ndodhur që bën dhe prishje që nuk kanë lidhje në atë zonë dhe kjo është ajo që duhet vërtet një transparent paraprakisht për gjithë projektet. Rruga Transballkanike është një prej projekteve ku u shembën objekte dhe u shpronësuan qytetarë për të ndërtuar brezin e gjelbër për gjatë këti aksi, gjelbërimi cili edhe pas 3 vitesh nga ndërtimi i rrugës ende nuk ekziston.